Përshëndetje të gjithëve, unë jam Leonard Ferati dhe ju flas nga Stamboli. Sot jemi në një lagje të Stambolit të quajtur Zejtin Burnu. Këtu mbrapa siç e shihni, po bëm përgatitje për festimin e festave të 28 dhe 29 nëntorit, sidomos për festën e flamurit. Këtu shumica ose për të thënë të gjithë janë shqiptarë të Maqedonisë, shumica dhe një pjesë e Kosovës, që kanë familjet e tyre të vjetrit, u ka dhe të vjetrit më shumë, të vjetrit e tyre kanë emigruar para 70-80 vjetës, në vjetët 50-60 të kohës ish Jugoslavis nga Maqedonia dhe Kosova kanë emigruar drejt Turqis, dhe këto e kanë bërë tradit zakon që gjdo vit festën e flamurit, sidomos, e festojnë, duke mos e lënë mangët asë një vit. Ata mundohen që me forcat e tyre, me mënyrat e përgjithshme që kanë mundësi, ta ruajnë festën e flamurit, të japin asaj rëndësinë që ajo meriton, edhe pse ata janë larg. Dhe siç e shihni, pas flamurit shqiptar bashkangjitur me flamurin turk, është diçka e veçantë që këto për shumë vjet me radhë nuk e kanë harruar. Traditë shqiptare, nuk e kanë harruar Shqipërinë, gjakun shqiptar, flamurin e tyre, traditën e tyre, gjuhën që është më e rëndësishme, edhe pse këtu ka disa të rinj, por në përgjithësi moshat e vjetra e flasin shumë pastër shqipen, edhe pse e flasin me dialektin, shumica me dialektin Maqedonas dhe me dialekt kosovar, pjesa më e vogël, por ajo që është më e rëndësishme është ai flamur që duket aty pas. Dhe ky na bën neve të gjithë shqiptarët këto në botë që jemi, na bën ndihmë krenar që edhe pse jemi larg, edhe pse është bërë vite që ne jemi larguar nga tokat tona, nga vendi ynë, ky flamur nuk harrohet dhe unë shpresoj dhe uroj që mos harrohet asnjëherë në historinë e njerëzimit botëror. Ishte kënaqësi për mua që të merr pjesë në një festim të tillë. Sot është data 1 dhjetor, ka 3 ditë që ka kaluar festa e flamurit. Por për arsye se ka qenë brenda javës, njerëzit kanë qenë për punë, e kanë lënë për sot dhe ne do shohim se si ta ka për të mujtur ta ruajnë traditën dhe festimin e flamurit. Pa humbur kohë, uroj dhe të shohë që t'ju le me vazhdimin e festimit të festës së flamurit. Përshëndetje, emri, mbrëmje, si e keni? Ekrem Yıldız. Nga keni ardhur në Turqi? 1959. Keni ardhur nga Maqedonia apo nga Kosova? Jo, i Maqedonisë. Kjo festa e flamurit, a e festoni vit për vit dhe si ndiheni që do e festoni këtë festë? Është një desiklidhje ama ne jemi këtu të hangër bukë. Tu ne këtë së thëmë, ama tabi, ne vlasnin jemi, ato ne kuri si harrojmë, ama ne të të hamë bukë, ne kupën se thimë kuri. Ne shqiptarë jemi, shqipë kam kënu, kam marthë 11 vetë tu, në penzi jam, Allah abim shikër, ne anët zvelit për buzdakove, esas në buzdakove, ama esas në plesë tonë për jabëllqysh dhe kanë rao, buzdakove, për buzdakove, ta së të nëndën këtu i marë në Tërkije. E dumi. A do me quaj selam gjithë shqiptarëve që tani kanë gjithë? Krejt be, ku ka shqiptarë, janë të Maqedoni, ku ka shqiptarë, krejt dhe selam. Falëndeshëm. Ne, unë e 19 kam martë, unë 19 vetëma, unë Shqipen se kam harru. E ne gjemët me selo Shqipen i madhje di, e nusë e kam zonë, apet për mëmliketit. Nusë e gjallët i kam zonë, në ketën sene, me konë shëgjallë, në 4 muj e dhe të marë. Shqipen e dinë, juve kur i së harrojnë. Kur nuk varrej. Faleminderit shumë dhe gëzuar fest. Faleminderit ju shumë. Më krejt dhe selam shqiptar, ku ka shqiptar, ku ka se nash Makedoni, nash lanzni të tonë në Albani, Albanes, ne vetim kina, Albanes, nëse të gjithë, ku ka në Amerike, në Francë, ka ka, krejt dhe shqiptar dhe selam, në kur se arrojmë, e nësë dhe. Mirë Roma, si këni jemi? Mirë, une e kreme ka. Ekrem, kush Ekrem? Ekrem Arnaut Ekrem, shqiptar Ekremi, kumanovës. Ekremi shqiptar? Po, shqiptar. Ju keni ardhë nga Maqedonia, nga kumanova e Maqedonisë këtu? Po. Ke lindur atje apo ke lindur këtu? Age kam le, 11 vjet i kam pasë kur kam ardhë. 11 vjet. Qa të bëjmë neve sot tu? Sonte këtu të të bëjmë e lëngje, shoknia të të bëjmë, shoknia të të bëjmë, të të knoqë me i. Me rastin e?
Der sabah të të knosh mi sonë. Me që raste? Me rastin e festës flamurit? Të flamurit, me flamurit. Zur festën? Po, zur festën. A ke një selam për shqiptarët? Kejtve shqiptarëve selam, Makedonijës, në Shkup, në Komano, kejtve Makedonijës, në Shqipni, në Kosovë, kejtve shumë selam i vaj. Shumë selam. A te ngresh dorën atje? Si që dëgjoni, qifteteli, kudo që të tingulloj, nuk ka shqiptar që unë beso që nuk ka shqiptar që të ngjoj një qifteteli dhe një video si puna kësajt më të bëj pauzë, është kënaqësi për mu që t'jem mes këtyre burave, për e them, shqiptar edhe turq. Unë kam kënaqësi që t'i që sot këtu mes t'yre dhe zotria me gjithë pasion për i bje qiftetelit. Unë e falenderoj shumë. E emri si e kini? Erhan Balcı. Ku e kini mësu ti bini? Unë e kini mësu vetë. Ne jetojnë më Istanbul, se ditë lindë janë këtu, Istanbul. Jam dimoj agen Macedoni ka edhe kushërim, jeshtë ere i madhë, ma Meresani, edhe përshëndete për në Istanbul agen. Edhe ato kjetrat, Ajrullaj, Emini, Selim Aliti, Gjembuqi. Jam di mënu, agen shkojnë shkup, më bisedojmë ata, e në ushtrojmë bashkë. E kure mësojnë ato në punat, edhe në këtu në vinë në Istanbul, me shoket bashkë ushtrojnë këto. I jetojnë këtë kulturorën këto në Istanbul. Sot jemi mbledh për fesën e flamurit, apo jo? A ke i mesaj për fesën e flamurit? Po, pa tjetë 28 nëntorin në urime, gjithë shqiptarë në botë, kudo që janë. Për atë sebep e erdhëm me shokët këtë vend, bojmë këtë traditin edhe këtu në Istanbul, se jetojnë qiptarë këtu, edhe këtu, ka? Qashtë ashtë? Ju i bini shumë bukur qiftetelit, me gjithë se ne do njojmë edhe më vonë. Unë kam dëshirë që të njofë edhe zotrinë tjerë. Zotria këtu, këta shokët thonë që fletë më mirë shqipë, unë djazjas mikrofonin, emrin, bëjemrin dhe për qiftetelit dhe për flamurin, a thuj diçka. Mim Roma, misin e ordën në emisionin ton. Sot jemi mlidhen për ditën e flamurit 28 nëntor dhe festojmë bashkë me vllaznit ton shqiptar që e kanë preordhen nga Maqedonia, këtë me bashkë me vllaznit shqiptar dhe festojmë ditën e flamurit. Ne jemi ardhëm këtë komunë, Zeytinburnu ka Maqedonia, ka fshatët e Karshiokës, e potëm një kënaqësi sonte me ja tregu ditën e flamurit, se shka është dita e flamurit, e për qatë jemi mlidhë me shokët, e sonte dhe vazhdojmë me këngët qifteli edhe këto shokët me instrumentet tjera, edhe gjithë shqiptarë në përbot anë mbonë ku janë, i përshëndesim gjithve, uri me dita e flamurit. Cila është muzika me bugur që dhe bëni sot për shqiptarë? Po të këndojmë animoj Shqipnin, edhe rrëth Prizrenin, pashk. Faliminere për jush. Edhe unë ju falenderoj gjithve dhe ju uroj sa më bugur sante. Të ndërruar shikus ju gjithë që në ndihni, që e ndihni këtë videon, edhe pse ka vite që këto, po dhe tjerë që janë pas kamrës, nuk e kanë harrur muzikën shqiptare, qiftetelin, flamurin, gjuhën, traditën, e për mos të më nëmëru me detaj. Unë uroj dhe shpresoj që kjo video ka që shkutër,
qoftë sa do pak të le një mbreske të gjitha të shqiptarët ku do që janë në ruzullin të kësër. Bashkë mirë pashim dhe shpresoj që të shifim me një video tjetër mbi shqiptarët e Stambollit dhe Turqisë. Dhe atëherë, mirë pashim dhe po ju le me tingullit muzikore. Bashkë mirë pashim, natë mirë. O malet e Marsis dhe ju lisat e gjatë, fushët e gjurë me lune që ju kanë dërmendit e na, ju kanë dërmendit e na. U ti gjojnë zanin e nëmës, ju shëllë që gjiko për, një gëri. Ma vjen një vëse të duaj.